Dy gratë të cilat kishin pasur vdekje klinike ndan me publikun se si duket në të vërtet jeta pas vdekjes, dhe njëra nga to thot se ishte aq e mirë, sa që dëshiron që t'i kthehet asaj jete. J.C. Sawyer dhe Betty Eddy kishin pasur një kontakt me vdekjen pasi kishin pasur ndërhyrje kirurgjike dhe ndan me tjerët një urinë e tyre mbi jetën, vdekjen dhe parajsën. Njëra nga to tha se ishte takuar me shoqen e saj të ngushtë, e cila kishte vdekur 2 vite para ngjarjes, ndërsa tjetra tha se ajo ishte takuar me Jezu Krishtin, Zotin, Engjëjt dhe me 3 burra shumë të vjetër, shkruan The Mirror. Ato treguan për historinë e tyre në programin televiziv America's Inside Edition dhe një nga gratë tha se përvoja e saj ishte aq e mirë, sa që me knatësi të madhe do të pranonte që të vdiste me njëherë të nesërmen. Betty, e cila tani më është 78 vjeçare, e kishte përjetuar përvojën e saj të jetës pas vdekjes pasi i u kishte nënshtruar një operacioni, histerektomie. Isha në dhomën e rikuperimit dhe papritmas ndjeva se çdo pikë gjakut ishte derdhur nga trupi im dhe pasaj një ndjesi të shpirtit timit i cili po dilte nga trupi me një shpejtësi maramense. Shikova poshtë dhe pash trupin tim të shtrirë në krevat. E dija se kam vdekur dhe thash me vete, o zotun kam vdekur, tha ajo. Betty shtoi se pastaj kishte par 3 burra shumë të vjetër, të cilët i than asaj se ajo kishte vdekur. Ajo u tha atyre se dëshiron që ta shoh familjen, kështu që ajo fluturoi jashtë dritarës dhe shkoi tek shtëpia e saj. E pash burrin tim të ulur në koltuk dhe shkova dhe u ula pran tij. Isha e shqetësuar sepse as ai e as fëmijët e mi nuk e dinin se unë kisha vdekur dhe unë isha e shqetësuar për të gjithë. Në anën tjetër, Jaycee tha se përvoja e saj ishte aq e thellë, sa që ajo dëshiron që të kthehet në jetën të cilën ajo i kishte përjetuar për shumë pak kohë. Jaycee, nën e 2 fëmijëve, tha se ajo kishte vdekur kur ishte vetëm 31 vjeçare, pasi që ishte dërguar me emergjencë në spital, pasi kishte pasur gjakderdhje të brendshme pas një procedure ginekologjike. Tani disa vite pas përjetimit, Jaycee tha se ajo më nuk i friksohet vdekjes. Nuk kam më frikë nga vdekja, mund të vdes tani dhe të jem plotësisht dakord me vdekjen time. Nëse para 10 do më kishit thënë se do të kisha një përvojë të afërt me vdekjen, unë nuk do të ju besoja. Në fakt nuk besoj as në Zot, shtoi Jaycee. Nga larkësia e pash një figurë dhe e pash se ajo ishte shoqja ime e ngushtë, e cila kishte vdekur para 2 viteve. Gjithashtu e pash edhe një dritë të bardhë dhe pastaj e kuptova se kjo është vdekja. Kjo ishte vdekja ime në fakt, tha Jaycee.